Dje në orët e pas ditës në stadiumin e qytetit për Parim Thaçi është zhvilluar ndeshja mes klubit futbolistik Liria dhe Drenica. Mbi 2000 shikues kanë ndjekur ndeshjen mes Lirisë dhe Drenicës të zhvilluar në Prizren në javën e parë të kampionatit Kosovës të Raiffeisen Superligës që përfundoi baras 1-1. Loja në përgjithësi ishte e nivelit mesatar. Vendesit para se të shënonin i kanë huçur dy rastet e mira shënimi, ku gashi e fetaj u treguan të plogësht para portës e Drenicakve. Drenicakët në këtë kohë treguan dhe qëlluan traversën përmes Mehmetit, ndërka që në pushim Liria shkoi me golin e bukur të fetaj që me veprim vetjak realizoi në minutën e 45. Në pjesën e dytë, Liria u mbrojtë, ndërka që misafirët u munduan të organizoheshin, por pa sukses dhe në fund kur dhe u barazu rezultati. Në fakt, Arbios Thaçi shënoi në minutën e 89, pas intervenimit të ngathët të portierit Vendas. Referimi i mirë e subjektiv, ku por në disa raste, ku referet kanë qenë në anën e Drenicës, për çka Vendasit kanë paraqitur vërejtjet e tyre, në protokollin zyrtar lidhur me referimin e fjalë. Lidhur me këtë ndeshje, deklaratat e kapiteneve të dy ekipe flasin më shumë për lojen e zhvilluar dje. Ndeshja mendoj se ishte fort, edhe përkundër se Drenica ka filluar me vonesë me përgatitje me gjitha, mirë po e ka zeqër ekipe Superligë dhe mund dhe pasoj edhe minutën e fundit dhe më ta marë pikër. Na gabu mendoj të rasti i golit aty, edhe është pak më mirë me vendosë mbrojtje, mirë po gabu me dhe ndohet kjo loja parë është të shojmë në lojt në vazhdim. Ekipi u përgjigj mirë ati disavantajit që në fund pjesës parë ne pësum një gol. Për hirë vërtetës është e gol shumë i mirë, po për neve na dëmtoj. Po mendoj që ekipi u paraqit përgjithsisht mirë, nuk do të më qenë krejtësisht kënaqëm, pasi që na kena fillu vonë me përgatitjet edhe u paqe, ende ka punë me bonë. Me gjitha të, ka shumë pike vleshme për shkak se kena lujtë për balë një ekipi shumë të mirë. Kur e them shumë të mirë, është realisht përveç organizimit të mirë si klub, ta kanë për herë ka pos tradit Liria, edhe sot është vrejt ka lujtë futbol të mirë, ne jena përgjigj taktikisht kushtet që kena mujtë edhe jena shumë kënaqëm që kena arrit me marrë një pikë. Liria pritet që në këtë sezon të korë suksese më të mëdha, sepse përforcimet që i ka japin shpresë që Liria do tjetë në mesin e ardhë të kësaj lige.